Kishim një studim të fundit të javën e parë që tregon se shqiptarët më shumë pëlqejnë një fallxhore, pra ndjekin më shumë një fallxhore sesa ndjekin një shkencëtar dhe dijetar. Oh, në sensin që ka rënë pesimi tek njerëzit e dijes dhe të punës. Zonja Meri është gati një universitet në vetë. Pikërisht. Dhe të gjitha këto tregojnë për gjendjen mirane të intelektualizmit në Shqipëri dhe të arsimit dhe shkencës, mbi cilët bazohen shoqëritë moderne sot.